Miq, do të flasim për protestën. Sonte është mbrëmja e 20 e qytetarëve në shesh. Nesër është paralajmëruar një ardhje nga diaspora shqiptar, nga Anglia, nga Gjermania dhe vende të tjera që po vinë jo vetëm me avion, por edhe me makina drejt Tiranës. Sheshi pritet të jetë i mbushur si rradhë herë sipas organizatorëve. Megjithatë, për skenar dhe situatën e mundshme si do të vazhdojë kjo protestë, tashmë që është kthyer në një normalitet, ky anormalitet. Do të flasim me avokatin Duhet Pjetra. Avokat, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje juve. Avokat, çfarë zgjidhje mund të jepet Miletit? Tani normalisht po t'i referohemi situatës, situata nuk është e qetë, nuk është normale. Korrupsioni në Shqipëri ka arritur kulmin. Qeveritarë, politikanë pra janë mbytur deri në fyt në korrupsion. Ne gjithmonë jemi që t'i bëjmë thirrje SPAK-ut t'ja sekuestrojë pasuritë, sa është e vetmja mënyrë që ata dorëzohen. Pra, sa po të fillojë SPAK-u një nga një, paktën një 10 të parë t'ju sekuestrojë pasurinë dhe automatikisht që do jemi krejt komod në Shqipëri, në vendin e tonë dhe do kthehen të gjithë mbrapa çfarë tani për Shqipërinë. Protestat tani është e vetmi mënyrë, e vetmi rrugë për të sensibilizuar opinionin kombëtar dhe ndërkombëtar, sepse këtu në Shqipëri nuk po vendor askush. Përveç kësaj, duhet shtoj, sa shumë e rëndësishme, edhe institucionet ndërkombëtare që kanë ardhur në Shqipëri janë korruptuar. Pra, këto tregojnë fakte dhe po që ky vend, kjo qeveri pra korrupton çdo person që hyn në territorin e Shqipërisë për ta goditur atë. Pra, ajo ka siguruar dhe ka vënë një mbrojtje nëpërmjet lekëve të korrupsionit dhe korrupton edhe institucionet ndërkombëtare, siç janë ato të Këshillit të Evropës, siç janë ato të Amerikës, me ambasada me të gjitha. Dhe në këto kushte, e vetmja mundësi është populli që t'i thonë fjalën e vet. Pastaj, nëse edhe kjo, atëherë çdo gjë në Shqipëri ka marru. Por e kam të sigurt që kësaj rradhe nuk do të dështojmë. Po, ku bazoheni, avokat, sepse ka shumë nga ata që kritikojnë protestën që nuk ka kaluar në fazën tjetër, pra arritje atë që donte me numrin në shesh, tani duhet të përkthehet edhe në ndoshta një lëvizje për të futur brenda sistemit, sepse kështu nuk është se po lëviz më tej. Tani kjo nuk do thotë që protesta që vazhdon e tha fjalën. Fjala e protestës është dorëzimi i qeverisë dhe arrestimi i menjëhershëm i kriminalëve të Shqipërisë që janë politikanë. Atyre që kanë vjedhur pronat e shqiptarëve, ata që kanë vjedhur lekët e shqiptarëve, ata që kanë rrit taksat e shqiptarëve me qëllim që të fitojnë lekët e tyre. Dhe po t'i referon atë gjatë këtyre viteve, një taks ka shku 10 fish, 20 fish. Pra, nuk është se kjo taks ka shku në xhepat e investimeve, po ka shku në xhepat e politikanëve dhe në paradisat fiskale. Po, avokat, aty në shesh thirrjet janë shumëta, por për të vetme gjë që bien dakord është jo vetëm Rama Burg dhe Berisha Burg, por që Altin Dumani dhe SPAK-u, pra mbështetja për SPAK-un, por edhe për Dumanin e kemi parë aty që t'i jepet një mandat i dytë. Besoj keni dëgjuar këto thirrje. Tani unë nuk jam për gjanat kalume, sepse Altin Dumani aty ishte, po dote me ba atë që duhet ta bante, e kishte gjitha mundësit për ta ba. Nuk e bani. Çfarë bëri, sepse në mandatin e atij pa procedimet e kryeministra president. Atëherë ne nuk bani atë që duhet bante. Pra, ne dhe gjithë populli shqiptar e ka pa se si funksionon tendrat në Shqipëri, si funksionojnë biznesmen dhe kush i ka marrë gjitha investimet në Shqipëri. Dhe nuk ka bërë ndonjëherë një kontroll për ta verifikuar nëse këto punime janë brenda standardeve. Pra nëse bëj fjalë që 1 kilometër kushton x lekë dhe ne paguajmë 3 fishin e asaj dhe cilësia punimeve është më dobët, do thotë që nuk ka më kontroll. Dhe thjesht
domani apo domanat, duhet që të sekuestrojnë pasuritë e kompanive të cilat kanë marrë tendrat për të bërë punime sipas ligjit dhe nuk i kanë bërë. Atëherë, në këtë rast duheshin sekuestru paret. Ne kemi një fakt të gjallë në Shqipëri. Në vitin 90 u shkun jashtë shtetit gratë, motrat, njerëzit e familjes dhe këta në Shqipëri po diskutonin nerin. Nuk u morë kush me nerin. Në 97-ën kur u futën dorën në xhep dhe ju morën lek, u çunë gjithë shqiptarët. Pra qenë ka leku. Edhe këtyne biznesmenët që janë afër Edi Ramës. Pra po ju more, po ju sekuestrove pasuritë, automatikisht pra bie çdo gjë. Pra ju thoni që edhe Spaku ka marrë zemër ndoshta nga protesta tani që po godet pushtetin ekonomik? Po godet gjënat më të vogla. Jam shumë dakord. Avokat, sekuestrime që ishin të fundit? Dakord jam, po janë gjëna minimale këto çfarë kanë bërë këta o zotëri. Janë gjëna pes me hiç, si thonë shqiptarët, çfarë leku kanë vënë këta njerëz në parajsat fiskale, ose çfarë mallrash, ose hotelesh, ose pallatesh kanë ble në Amerikë, në Angli, në Hollandë, në radhë. Ju po sekuestrojnë lekët e pista qerne, jo ato të pastra që u dërguan jashtë nga këtu. Po bëjnë sekuestrimi disa, edhe ato janë të ndara në fakt, sepse nuk ka çast sekuestron atje, sepse e ka në mes të Tiranës, e ka korrupsionin, në mes Tiranës i ka lek, dhe shkon e sekuestron në zonat ose me njerëzit që ata pathuajse janë dranca ushqimit. Mendoni që ky vrull nga protesta dhe kjo mbështetje edhe nga qytetarët Spakun do ta shtyjë edhe më tej avokat këtë mandat të bravo se ka nisur si shumë zbet, vetëm këto goditje ishin të forta tani? Jo, mendoj që goditjet e Spakut janë goditje të matuna nëse do vazhdojnë, nëse ato do zbehen pas këtyne arrestimeve për t'i mëll gojen dhe për të rujtur politikanë dhe qeveritarët, ajo është një pikë pyetje e madhe për Spakun. Por Spakun që ose ka fillu, shumë dakord, por duhet të arrijnë atje tek majat. Dhe për të arritur te majat i duhet një punë e madhe, fortë dhe guximshme dhe një mbrojtje nga Europa ose Amerika për ta bërë këtë. Ne e dim shumë mirë lekun që kanë vjedhur. Ne e dim shumë mirë se çfarë ka ndodhur. Ne e dim shumë mirë se çfarë bëhet në Shqipëri. Por ama ne e dim dhe Spaku e din. Spaku mund të marrë provat dhe ta vendos në përballë prova çdo person në Shqipëri, çdo qeveritar, çdo politikan. Avokat, ka nga ata që mendojnë që tek dosja Ruba Spaku nuk është se kishte guxim, nuk është se ishte transparent, apo për shkak të arsyeve hetimore, ndoshta nuk është i publikoi gjithçka, pra emrat e pjesëmarrësve. Ju si mendoni? Tani gjithmonë hetimi metet hetim dhe fjala hetim vjen nga një fshehtësi. Dhe hetimi normalisht në Shqipëri përpara e bëjnë mediat, para se ta marrin dorë Spaku, hetimin e publikojnë media. Dhe Spaku pothuajse është si puna e vagonave pas lokomotivës. Lokomotiva në Shqipëri janë mediat. Mediat, por ama, nuk janë mediat se i shpikun, po i marrin atje ku duhen marrë, tek Spaku, tek institucionet e ligjit. Dhe këtu ka ndodhur kjo që shtyjnë, pra hedhin politikanët njëri tjetrin në turmën e Spakut ose në hetimin e Spakut. Me që e thatë avokat që hedhin njëri tjetrin, mund të kemi një hedhje tani drejt Spakut për ta sulmuar protestën? Patjetër, ose do të hedhet ose do ikë nga Shqipëria. Po, referencat ka qenë shumë, Berisha tha që dje që Balluku po përgatit aratisjen, pse për këtë e keni apo? Normalisht, ajo është pika kryesore e cila goditet nga të gjithë institucionet, nga gjithë populli, por çuditërisht protesta, pra ka vënë në pikën e orientimit, ka vendos Ramën dhe Berishën. Pra, nëse nuk do të bien këta dy,
le të bjen balloku, le të bjen gjithë zëvendës kryeministat e Shqipërisë me rrallë, nuk është ajo. Pra, edhe në qoftë se do bien të ajo, për mendimin tuaj nuk do ta ulte. Nuk do ta ulte, e kupton. Pra, nuk është. Dhe ata shohin që nuk kanë më shpresë se mund të shpëtojnë pas lëkurës ballukut. Mund ta dorëzojnë ballukun, po prapë nuk shpëtojnë. Avokat, po ju përmendet amerikanët tek SPAK-u. Mendoni që mund të kenë ndonjë plan B për Shqipëri? Se ne elitë tjetër nuk kemi këtu, këta janë. Po, tani gjithë shqiptarët e dinë që në Shqipëri, e kam thënë edhe disa herë që nuk funksionon asgjë. Pra, në qoftë se politikat e qeverisjes, qoftë majt, qoftë djathtë, do kishin bërë një veprim krejt minimal, do ishim më të sigurt dhe më komod jetën në Shqipëri. Në qoftë se prodhuesit e Shqipërisë, pra prodhuesit po them bujqësor, prodhojnë pjeshka, molla, rroshe me rrallë, dhe shteti i jep një vlerë, po themi 1 euro për kile të mollës. Pavarësisht sa shet ai, por gjitha këto faturime që vinë nga sistemi tatimor, ju jep nga 1 euro. Të gjitha ata do punojnë dhe nuk do ngelin as edhe një tokë në Shqipëri pa punë. Nëse do punohej kështu, atëherë na ku të shkonim, secili do ishte komod në vendin e tij. Por kjo nuk noll në Greqi ngjitur. Për 1 kile pjeshka, greku jep 2 euro. Për 1 kile qershia, jep 2 euro fermerëve. Po pse edhe në Shqipëri mo vinë lek për këtë formë dhe ata i japin gjoja njerëzve vet për t'i përdorur në linja të tjera. Pra, nuk funksionon. Pra, që këtu, ne nuk na duhen gjë këta politikan. Ne kemi thënë gjithmonë 2 mandate, ai që ka bën 2 mandate mos kandidojnë më. Qofti majt, qofti djathtë. Të kalojnë ata të moshës mbi 50 vjeç, të zhduken nga politika, se e kanë qelë politikën, dhe të vazhdojnë me rinin. Nuk e ka ma trunin mosha mbi 50 vjeç. Kanë marru dhe janë kotë. Pra janë mësu me korupcion, janë mësu me vjedhje, janë mësu me poshtërsina. Dhe ata nuk e lëshojnë vetën ma, se nuk pjekën, nuk ndryshojnë ma. Avokat, është folur shumë për një qeveri teknike. Në gjykimin tuaj, ka figura që mendoni që do ta bënin në mënyrë konsensuale këtë për ta marrë përsipër? Ndoshta me bekimin dhe të amerikanëve, ne dalim prapë të besuarit amerikanëve këtu, po shkoj prapë te Dumani. Mund të ishte ai apo? Besoj që mund të ishte, pra figura të vjetra, figura të djegura, figura që nuk kanë dhënë rezultat, nuk ka. Tu do të dalin filiza të ri që nuk janë marrë as me politik, as me poshtërsina. Ta avokat, sepse po ngulmoj, nuk është se kam diçka, po Dumani ka dhe mbështetjen e popullit, por dhe të amerikanëve me daljen. Këtu e kam fjalën që këto kryzohen. Po Dumani me këtë do jetë, me të majta me djathtën. Një qeveri me të majta e djathtë se bajnë dot. Dhe ai nuk është se ka lënë në një figurë stabil. Ai është përdrell sa majta sa djathtës. Nuk është se ka në gjë konkrete që ti besohet. Unë them duhen figura të panjohtura. Nuk ka nevojë me njohur. Sepse ne këtu është e keqja, që ne themi që po me bë me ik Berisha ç'a do bëjmë, me ik Rama ç'a do bëjmë. Jo më zotëri, ka sa dush. Me bë me ik Berisha, me ik Rama, shteti, pra lek nuk do shkojnë më në xhepat aty në politikanëve, po do jenë për infrastrukturë në Shqipëri. Në qoftë se bëhet infrastruktura në Shqipëri, automatikisht vendi do jetë shumë më i qetë, më i mirë. Po me shku në Shkodër në vitet 95-96 këna bën 1 orë. Sot bëjmë 2 orë me këto rrugë që kanë bë. Jo se ka problem mjetet, se ka shumë mjete apo pak. Por ama nuk funksionon. Bëhet rruga atje nga Vora në Lezhë dhe asnjë garanci nuk e. Pra, ne themi që tani me det ne avokatët që kemi gjyqjen Lezhë në Shkodër, sepse ne duhet 5 orë para më unis.
Pra, nuk funksionon, a mund ta menosh një gjë të tillë në një vend që ne pretendojmë që do hymë në Europë? Jo. Pra, nuk funksionon, pra mos funksionimi nuk bëhet me këto figura që janë, thash edhe herë një 50 vjeç. Janë figura të dështume, janë figura që s'kan vlerë më për vendin tonë. Avokat, me që ju virtualisht u nisët për në veri, më lejoni që të ndalojmë në Rrioll. Ju jeni pjesë e procesit aty. Si po shkojnë, si është situata, sepse javën e parë pam që protestat të shtunën ishte atje, pa tërzimin e gardit, çfarë po ndodh atje? Ne tani kemi konstatuar se ligji ka parashiku dhe kemi një leje ndërtimi të lëshuar nga qeveria shqiptare që thot leje ndërtimi me kusht. Dhe thot që kushti është kur të pagush taksin e infrastrukturës për Bashkinë e Shkodrës. Dhe në këtë taks nuk është pagu, por nuk janë pak, janë 8 milion euro që duhet i kishte përfitu Bashkia e Shkodrës dhe me këta 8 milion euro do kishte bë gjithë atë infrastrukturë dhe gjithë atë pastrimin e plazheve dhe gjonave nga më të ndryshme. Kjo, pra ne i kemi bë kërkesë bashkisë, i kemi bë kërkesë qeverisë dhe i kemi thënë zotri, është pagu kjo taks apo jo? Dhe askush nuk guxon të na thotë që është pagu kjo taks. Tani vinte një rast tjetër, mund mos jetë pagu dhe qeveria nëpërmjet korrupsionit i ka thënë këtë taks mos e paguaj, na jep ne. Se mund ndodhë edhe kjo, se ne nuk e dim. Dhe qeveria mund dalin me vendim e thot, jo, taksin ja kam heka ti, thot, sepse është t'ju bëj investim. Ose t'ju bëj investim tokën teme. Një, e para, e dyta s'është toka e tij, e treta, pse do i marrin, pse nuk do i paguajnë të taksa për këta qytetarë. Pra mund të ketë edhe korrupsion qeveritar, mund të ketë korrupsion institucional dhe mund të ketë korrupsion individ. Pra nëse ky bashkimuleja, kjo kompania me ata 8 milion që duhet paguajë taksën e infrastrukturës, do ja jepte atij popullit në vlerë dhe në këmbim të pronës, ata asnjë s'do dalnin. Pra, këta janë vetëm për vete. Avokat, ka pasur vendim të kohë për këtë çështje sepse vëmendja është vendosur nga protestat, nga situata në Zvërnec? Tani çdo gjë është në pritje të aktit të ekspertimit të prokurisë Shkodrës, e cila ka pranuar pra kërkesat e palëve për të ju përgjigjur pyetjeve konkrete. Ku ndodhet guri i Çam, pra prona, edhe pse prona dëshojmë ne që Fatmir Shpellza e ka falsifiku, por edhe nëpërmjet këtij dokumentit falsifiku, prona del në Lezhë. Dhe këta kanë spostu nga Lezhë 1 kilometër e 600 metër e kanë spostu dhe kanë shku në Rrioll. Pra, edhe me falsifikim s'kan ditë për me falsifiku. Pra, këtu është ajo pika që ne presim aktin e ekspertimit. Edhe diçka të fundit kam, avokat. Ku ndryshon situata e Rriollit nga ajo e Zvërnecit, sepse këtu pam banorët, protestë, prej kaj ditësh rezistencë muajsh u bën tashmë. Kurse në Zvërnec ishin ata që ja vendosën në shkrepsen, më pas nuk i kemi parë më. Atëherë ndryshimi është e investitorit. Sepse Zvërneci ka tjetër investitor dhe këta kanë tjetër investitor. Investitori i Rriollit janë qeveritar shqiptar, ndërsa investitori i Zvërnecit nuk janë qeveritar shqiptar. Pra ju thoni që prandaj Rriolli po mbrohet apo s'po mbrohet? Rriolli nuk po mbrohet, se po t'ishte po mbrohet, nesër spaku mund të ka pra argumente, ka prova, ka fakte që ai mund ta sekustrojë me një herë atë resort. Me gjithë toka, me gjithë çfarë ka, dhe punime me radhë. Dhe vend para ligjit gjithë ata persona që kanë falsifiku, që kanë vepruar kundërshtim me ligjin, kanë ndiku me nofta edhe në vendimet e qeverisë. Po dhe poshtë në jug është familja Trump që i ka vendosur imazhin e projektit. Atëherë në pra, tash mund ta krahasojmë Trumpin me Bashkimullin, nuk e di. Prandaj po ju pyes si ku ndryshojnë situatat, sepse po pra te investitori, pra koka ku bëhet, pra kush funksionon ose kush punon në Rrioll dhe kush punon në Zvërnec. Unë doja ta thoja edhe më parë që ne interesi i shqiptarëve është investimet.
Nuk ka të presim mas 100 vjetë që të bëjmë investime të tjera, ose ta bëjnë shqiptarët, ose ta bëjnë dikush. Shqiptari ka lind për sherr, nuk ka lind për hajër, që ta dish. Pra nuk e ka menen që në mjes po dalin punë, një shqiptar që ose nuk ka mundësi me vjell diçka, me përvetësu diçka, ai nuk del në punë. Pra e ka lind, e ka në shpirt. Doja ta mbyllja me këtë avokat, po puna është që ku të çon kjo, si mbyllet tani situata, si në veri si në jug? Po, nëse bie qeveria, nëse arrestohen kokat për cilën kanë bën këto, sepse vetë protesta lindi si rezultat i grabitjeve pronave. Dhe nuk ka se ka lidhje me politikën. Pra, ata që vollën pronat, populli u eritu dhe thonë që secili, po mirë sot ja vjedhën ti, nesër mund na vjedhin mua dhe krijohet kjo është fut në trunin e aty në protestuesve. Dhe për ta zhduk një herë mirë kët, po mendoj që të jetë gati për të ndrruar qeverinë. Në momentin e ndrrimit të qeverisë, personat duhet të japin përgjegjësi para ligjit për veprimet e tyre që kanë bërë. Sepse do vini qeveri tjetër e cila do hetoj qeverinë e mëparshme dhe do shohin gjitha vendimet pse janë dhënë dhe si janë dhënë. Vendimet janë korruptive. Spaku sot edhe me dasht me marr, pra në dokumentacionin e këtij korrupsionit qeveritar, nuk e merr dot. Ose do ta zhdukun, ose do ta fshin, ose do të bëjnë çfarë duan. Ti mendon që iraniani kishte hyrë në Shqipëri nëpërmjet me menin e vet? Jo, zotë, iraniani ja shpik nga shqiptarët, nga kjo qeveri, sepse sa mirë iraniani hyri në të gjitha linjat dhe nuk hyni te ASHK-ja. Pra, ajo ishte thelbi kryesor. Atëherë do linin dyshime që është vërtet iraniani. Po nuk kemi iranian, kemi shqiptar që fshihen pas këtyre fjalëve të iranianit. Problemi 7501 më duket do na djegë edhe për shumë dekada. Jo, ka zgjidhje dhe 7501 ka zgjidhje. Avokat, unë të falenderoj shumë, edhe ju e dini që i ka zgjidhje, po ky ligj ka shkaktuar vrasjet më të shumta në numër në Shqipëri pas 90-s. Jo, e kanë politikantë, sepse ata nuk i regjistrojnë pronat. Ato pronat që i pëlqenin politikanëve, nuk ja u regjistrojnë qytetarëve dhe pastaj shkonin e i thoshin do ma japsh me 1 euro metrin, po se kam të regjistruar, i regjistrojmë ne. Jam unë, vajza kryeministrit, motra kryeministrit, dhe ja u blenin fshatarëve pa regjistru pronat. Pastaj i regjistrojnë emrin tyre dhe i kalonin emrin e vet. Pra kanë funksionu këto. Avokat antikorrupsion kanë një thesar të madh për çdo ministër që ka kalu, për çdo gjyqtar, për çdo prokuror. Pra ne e kemi të rujtun në Amerikë, dhe jo pa qëllim shkume në Amerikë, dhe kemi të rujtun në një database që as edhe Amerika vetë nuk mund të hynë atje, ku janë të gjitha dhënat e prokurorëve, gjyqtarëve, ministrave, zëvendës kryeministrave me radhë. Se kuptova këtë çantën e zezë, avokat? Ne, pra, jemi shoqëri avokat dhe antikorrupsion. Po? Dhe ne kemi çdo lloj informacioni, thash, për çdo gjyqtar, për çdo prokuror, për çdo ministër, për çdo kryeministër. Dhe takimi që u bë nga shoqata në Amerikë para 2 vitesh, pra ka finalizu korrupsionin dhe ai një ditë edhe mund të hapet kur të jetë e nevojshme. Avokat, ndjeni kërcënuar kështu se keni qenë në çantës? Sa dush njemi kërcënuar, por ama nuk është se e kam unë vetëm, por e kanë edhe të tjerët. Pra amerikanët e kanë dorë, po duan të lëvizin. Të gjitha dhënat i kanë. Avokat, kështu na deri që kemi nevojë për vetim tjetër se s'kemi asnjë të pastër. Jo, unë i them gjithmonë Spakut, ndjek lekun. Po ndoqe lekun, gjenë sot dush të korruptuar mas ati lekun. Pra njek lekun, s'ke nevojë fare me njek asë nduën, asë tjetrin, po ndjek lekun, ku hyn, ku del.
miliona euro në bankat e Shqipërisë, sot lëvizin nga paradisat fiskale. Si një ekspak, u zdon. Çfarë ti themi ne? Mi ditë do dalin. Avokat, po tek çanta juaj ka informacion për ndikime të huajve tek gjyqtarët? Pra nuk flas kot fundit, to të rastet e fundit të protestës. Sa kanë fjalën ndikimet të shteteve qinje tek gjyqtar, prokuror? Ja, nuk ka se ka, janë gjëna minimizuese këta. Gjyqtarët e prokurorët ata janë mundu që të vendosin të ri gjoja të besueshëm, por aty në sa të shkojnë në sallën e gjyqit, ju me koka s'din ç'a bajnë dhe e mbyllin seancën, nuk e kanë më aftësinë për të dhënë një vendim, qoftë korruptum, qoftë pa korruptum. Pra i bashkon gjithë pavarësisht dallimeve, leku nuk ka ngjyrë. Leku ja, sigurisht që s'ka. Avokat, faleminderit shumë. Më bëhet shumë kurioz me çantën e zezë. Të falenderoj shumë. Faleminderit juve.